lutjet mund vanohet përgjigja. Pa fije dyshimi lutja pranohet, po edhe pse vanohet pak më vonë se Zoti e din kur ty të përshtatet. Madje shpesh na nuk e dimi kur na u përshtatet çaja lutje ose çaj preokupim që ja kemi prezantuar Allahu te baraka u taala. Ndoshta Allahu te baraka u taala ka rezervuar diçka për ty më mirë se sa që ti e ke planifikuar, se sa ti që e ke mendu ose ke meditu ose ke analizu edhe ke orë në epilog dhe ke thonë kjo është më e mirë e mundshme, por ti i lutesh Allah, nuk i humbs për kundrazim, po që se nuk i kishe lut, me siguri se Allah azza wa jall nuk tu kish përgjigj, ose tu ka përgjigj, Allah tu të mbroj për ndonjë fatkeqësie, tu të mbrojt Allah për ndonjë kaderi, tu ta zvoglu një kurth, ose tu ta asgjësu Allah një është përgjigje me një formë tjetër. Po është përgjigje me një formë tjetër, është me një mënyrë tjetër, e cila i përgjigjet nevojës tonë më e mirë e mundshme, se na shpeshherë nuk i dimi kërkesat edhe ardhmat që s'ka na sjell neve. Allahu e din më së miri, ati ku shumë fal.